Mirë një, si jemi i përsëri së bashku në emisionin tonë Koa për të zgjuar. Si gjithmonë në filim ju njoj me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përdiqme të atyri që mbrinë në studion tonë qdo më njës. Gazeta Shqiptare që me titullin i aratisur nga burgu i super grabitjen. Kush është admir murataj me 13 identitete, i ku nga trikala, zhduke 3.2 milion dolarve, ende mister fati i parave. Ish polici privat pendohet. Fation Gjuliu mori 30.000 pound për grabitin e djetorit 2015. Policët, shtes roge 50% për punën pas ditë dhe turni i tretë. Gradat që mari një muaj pushim në vit. Kjeveria rritë shpërblimet, sa do paguet ora e punës në ditë pushimi dhe festash. 350 pronarët që ndajnë 1.3 milion euro. Emrat, kjeveria miraton kompensimin për tokat e zëna nga informalet, agjensie e trajtimit të pronave, 7 dokumentet që duen dorzuar për të tërhequr parat. Amnistia, energia, 68.000 familjet që do të falen kamat vonesat. Nga zërja Amerikës, ribotohet opinioni ditës me titull Presidenti Trump, Këshiltarët dhe Rusia nga Bujar Nishani, letra e ditës, bordi operacionit nërkomtar të monitorimit do të veproj, do të veproj mbi kushtetutën. Ish kreministri Berisha, i adhje dyshimet e mija për grabitin e parave të bankës. Drejtsia, Gjafaj, letër institucioneve, Gjosha i shkruan komisionerit Hahnë. Gjukata, Strasburgu rëzon ligjin, jo kompensim me kadastrën e 1925-ës pronat në korsh dhe pogradec, statusi për shdo dosje në agjensin e trajtimit të pronave, lista e mërore bëtojt në brëndësi të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama, udhëzimi i fshet, Komisioni qëndrori zgjedhjeve blokonë në registrimin e Ben blushit në zgjedhje, zbardhet udhëzimi i fshet i Komisioni qëndrori të zgjedhjeve, ndryshen kushtet e registrimit të partive, blushit nuk i njën deputetet, i duen 5.000 firma, Siguracionet për makinat, gati skema e qmimeve të reja. Autoritetin për kjurjes financiare, kemi gati sistemin e ri, si do klasifikohen shoferat. Parate grabitura në tengjeren e groposur. Babaj të penduarit, që ndodhi tre dit në qeli. Guvernatorin bled bankjerët për sigurin. flet babaj fatjon gjyliut. Diali ishte emigrant në Greqi fush prez, si i vëshgon të murate me dylbi grabitjet nga vila e luksit, investoj miliona. Emërimet në drejtësi, Gjafa e kundër metës, Nishani pro Vasilit, Gjosha denonso në bashkimin e Europian bordi në operacionit nërkomtar të monitorimit. Zbardhet vendimi, policët shtes 50% të pagës për punën jashtorarit. Intervista Nishani, Rama atak të egrë të dhunshëm ndaj presidentit. Një opinion nga Artan Fuga bën titullin Qëllom dhe në faqen tjetër Gjergj Meta. Nga Agron Djekmarkaj, Enigma e madhe e protestës së 18 shkurtit. Nga Jovalin Preqi, Dështimi qeveris me concesionet e naftës. Nga Ilir Levonja në rubrikën Kultur, mbi artin poetik të Fazli Alitit. Jan titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shekulli, vendimi i qeveris, lejet e ndërtimit, ndryshojnë në regullat, i arrastet kur do të paguet taksa në infrastruktur dhe kur nuk ka pages. Lehtësojnë procedure që ndyqen për punime në banes dhe rastet për ndërtime vilash. Planet e detajuara vendore miratojnë nga kretari bashkis, Ministri e Drejsis kundrë propozimi të qeveris. Vendimi, policët do të marri 20-50% shtes në pag për turnin e natës. Intervista, jasi emrojti dritë roagoli mbesën e abaz kupit, për baljet me Teodor Kekon, pra paskenat në lidin e shkrimtarve, Lazër Stani u përgjigjet kritikve, rëfen emrat. Një mendim nga Irena Toshkallari mba titullin Shqiptarët do të firmosin unë zgjellë deputetin që dua. Zbardhet ligji, shoferët pa aksidente paguajnë dhe në 5.000 lekë më pak sigurime. Ngec vetingu, Gjafaj për plaset me Vasilin dhe Nishanin, zbulojnë dokumentet, presidenti kërkon nga meta të shpjegoj rolin e ndërkomtarve. Gjafaj kundër përzgjedhje së këshiluj të emërimeve në drejtësi në parlament. Gjash grabicit e bankave, pranga për 3.2 milion euro, babaj, djali në 2015 në Lapunën, iku në Greqi. Në shtëpinë e Fation Gjëliut, në ngurës të lushnjës, skeme organizimit të grupit dhe rolet e antarve, zbulimi i parave me detektor. Komisioni Qez, Nuel Kalej, dëshmitar i spekulant, Romeo Kara, Ristani Pianec, janë tituj të faqe së parë të gazetës Shekulli. Gazeta MAPO qëllet me titullin Grabitje 8 milion eurove, policia në kërkim të porositësit, hetimet, Grupi grabizve dyshojt se funksiononte në tri nivele, me rol të përsektuar mirë nga një person që konsiderohet si porosit si i grabitjes, por që nuk është identifikuar e nde nga policia. Të arestuarit kanë pranuar marja në një pagesë e për shërbimin e kryer, por mohojnë të kënë njoje me kreun e grupit, i cili ka përdorur informacionet dhe njohrit e tyre për kryimin e një grupi mercenarësh. Vajzaze Majdarit në gjurëmët e babajt, në shtetet e bashkohet Amerikës për të këthyër në partin demokratike. Rëfimi Rudina Hajdarit, pse vendosi të këthej nga shtetet e bashkohet Amerikës pas punës në Kongresin Amerikan dhe ftesa që erdi nga partia demokratike. Vlerësimi për liderin demokrat basha, rolin e berishës dhe mendimi për qeverin. Gjdo të thot për Rudinën të jetë vajza Azem Hajdarit dhe si e she kontributin e saj në politikë. Për plasja, reforma në drejtsi, partia socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim luft me letra. Pas Vasili të gjosha ka denoncuar ngritjen e bordit të operacionit të nërkomtar të monitorimit si antikushtetues. Këti shqetsimi është bashkuar edhe presidenti. Nga në tjetër Gjafaj ka denoncuar ngritjen e komisionit të emërimeve në drejtsi si antikushtetues. Forumet në Universitetin Europian të Tiranës, Hajredin Kuqi, vetëm antarësimi në bashkimin Europian do bashkon të Shqiptarët. Zëvëndës Kryeministri Kosovës, Eredin Kuqi, iftuar në bashkëmisedime student dhe pedagog të Universitetit Europian të Tiranës në kuadrin e ciklit të forumeve uhet. Pronat, Strasburgu rëzon të jo kompensimit me kadastrat e 1924, vendimi vë në rezik bugjetin e shtetit. Vetëm 82 dosit për kompensim prone që po trajtojnë në gjukatën e Strasburgut ka një fatur me vlerë që shkonë mi 550 milion euro nga është që i karikatureve nga Bojarë Kapegjiu. pasarsit për kryetar, editorial një sotëm është kruar nga Ervisi Ljazej, titulohet A ka kuptim protesta për parëndeshjes elektorale? Nga Elena Qirici, opinioni Rama, kryuës i sumajtës pa ideologi. Një komend nga Arman Shkullaku, proteste opozitës si një rrug pa këthimë dhe publike, forumi të rëshgjimis kulturore, të ndalën punimet në durës, debati, shëqëria civile kërkom blokimin e punimeve të veljerës, dako, punimet do vijojnë. Në prënsit të gazetës MAPOS, sot është suplementi MAPOS Sport, ëndra Amerikane e shkëllzen gashit, sulmuesi e si tregon objektivat e 2017-ës, janë tituj të faqës e parë të gazetës MAPO. Gazeta Telegraf, zgjendjet e 18 qërshorit, prova për të ardhme në Evropiane. Parlamenti Europian miratojt dje në Strasburg, raportin e Eurodeputetit Flekenstein për Shqiprin, ku vesh vlerësimeve u deklarua se negociatat për antarësim do fillojnë vetëm kur të ofrojnë dëshmi konkrete për plotësimin e pes kushteve të vendosuron nga bashkimi Europian. Reformat në energji qliruan budgetin e shtetit, Ministri Gjiknuri, me politikët e ndjekura ullëm humbjet dhe reduktuam stokun e borgjëve. Administratori Operatori Shpërndarës Energjisë Elektrike Ardian Qela, totali arkëtimeve dhe kamatat arritën në 93,8%. Një opinion nga Gjimi Aze, mba në titullin, duke kryuar prisit e munguar. Nga Mustafa Koçeri, haki i sufi nga legdushi. Presidenti Bujani Ishani, letër kreut të kuvendit, Ministri Vasili ka të drejt, operacioni i monitorimit nërkomtar duhet të zbatoj kushtetutën e Shqipëris. Eurodeputetja Doris Pak, nëse akuza për vilën 1.6 milion euro të vlahutinit është e vërtet, kjo është turp për bashkimin e Europian. Kërë bashkja dako, asë një vlerë nuk është dëmtuar, gjithë shka monitorojt nga arkeologët dhe institutit i monumenteve. Kreu i kuvendit takime në Austri. Presidenti e kshilit komtar Doris Bures, lidjet e ngushta do të vazhdojnë, Ilir Meta, Austria mbështet integrimin në bashkimin e Europian. Zbardhet bomba e dy të krye prokurorit Lala, japse duen gjasht deputetet të lidur me krimin. Vizat u janë hequr dhe disa prokurorve të tjerë që po hetojnë politikanë të korruptuar dhe të lidur me trafiqet. Ndryshon ligji për sigurimet shakërore fletë Fadil Kepi, pensioni për minatorët e nën tokës, për nënat me shumë fëmi, mos njoja kontributeve, pensioni reduktuar, i plot, periude e internimit dhe shtesat për të dënuarit politik. Mosaik dhe aktualitet, Komisioni Qëndrori Sgjedeve, edhe 12 drejtuas bashkje dhe 205 këshiltar bashkjak jam futur në listën e vetingut. Abdurajma Shiku, Hamdi Katsani i Dibrës dhe Frog Bardhi i Urgjensës Mjekësore të Tiranës mjekësia, kush rezikohet nga aritmia, simptomat dhe tre trajtimet që kurojnë së mundjen, janë tituj të faqe së partë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita që letë me titullin Protestoj, letër e hapur nga Sali Berisha për protestën e 18 shkurtit, është një satir nga Viktor Malaj. Një shpjegimi detajuar mizana filën e aferës qezë, si u morën tre vendime nga kjeverit Berisha dhe Rama, cila është kostoja se cilit vendim dhe kush duhet përgjigjet për dëmet ju e shkaktuar parave të taksa shqiptar. shqiptarë. Arestimet për rinasin identifikohet hajduti i gjasht, sa para mungojnë. Postimin në Facebook, tragedia e Sergejit, me në nga burgu, vetë vëritet nga Arbenduka vargje për 18 shkurtin, tundu mali dajtit, dridhu më i tiran, këtë her kreshniku do të bëj hatan. Vendimi qeveris, universitetet, testim qdo tre vjetë, nga foto toti për të artikuli përse jam bërzhli dritërojt. Orët jashtë orarit, vendimi ploti qeveris, jasa do të shtohen pagat polizve, detajet, janë titujt e së të faqës o parë të gazetës Dita. Gazeta Koha Jon, Operacioni i monitorimin ndërkomtar dhe Komisioni i emërimeve në drejtsi për plasim Partit Socialiste dhe Levizjen Socialiste për Integrim. Ilir Meta, presidenca austriake o SBS ndim për Shqiprin. Reformat, Parlamenti Europian voton draft rezolutën për Shqiprin, theksi të kdrejsia dhe zgjedhjet. Bashkia Tiran, Veliej, investimet për fëmijit e qytetit do të vazhdojnë në të gjitha njësit. Operacioni në Dibër, banda e bankave, zbulohet hierarkia e grupit. Intervista Arben Ristani, protesta jo e dhunshme, por do jetë e fort. Shkodër, Basha, Frika ka vdekur, qytetarët do marrin fatet e vendit në dorë. Kryeministri, shërbim konsullor online, Rama, sfid votimi e migrantve nga vendi ku ata jetojnë. Një opinion nga Frokçupi me titullin 18 brymeri i këtij shkurti nga Julli Manjani, kjeveria të kthej pronat pronarve. Nga Albert Gjoli, speciale, pse edhe si filloi emigracioni masiv i shqiptarve drejt Greqis, janë titujt të faqës së partë të gazetës Koha Jon. Gazeta sot në faqen e partë titujt të plas lufta politike për zbatimin e vetingut, pas Vasilit edhe një shani me gjoshën kundër operacionit nërkontar të monitorimit, majko shpërthenda i levizje socialiste për integrim kriset koalicioni i qeverisës. Fatmir Gjafaj kundër i lirmetës për shortin e komisionit e emërimeve në drejtsi, akuza për shkelit e ligjit nga Lalla dhe Nishani. Gati zbulimi spiunve të sigurimit, rama urdhër Tahirit, Kodheli dhe Visholikës të dorëzojnë dosjet, ja si do identifikohen dokumentet e zhdukura. Policia në kërkim të dy grabitësve, si u gjendëm parate fsheure në tengjere me presion, operacione edhe në dibër lije në burg grabicit e rinasit. Fation Gjuliu pranon akuzat. Buzhet i shtetit drejt kolapsit. Strasburgu i rëson qeveris formullin e kompensimit të pronave. Kostoja 550 milion euro. NATO zbarkon në Tiran. Ngre bazë për luftën dhe i terrorizmit, trajnime policisë, ushtrisë dhe shërbimit informativ shtetrarë. Femi Abdiu, dekriminalizimi do dosjel të tjera largime, ligji duhet të ndryshoj, të prekurve u hiqen të drejtat. Bashkime Europian miraton rezolutën për Shqiprin, kërkojt arestimi zyrtarve të korruptuar dhe largimi të inkriminuarve. Vendimi i qeveris, ndryshon ko e punës dhe pushimit për policët, jasa do të paguen për oraret shtesë. Mojkom Zdeqo, Ministri e Kulturës nuk e ka idenë se shfarë është arkeologia. Veljera, një nga skandalet më të mëdha. Një komend nga Viron Bejani më titullin Vizion i Rinis, qelsi suksesi të levizje socialiste për integrim. Nga Riza Hoxha, qëfar do të bëhet me pushtetin familjar të instaluar në Shqipri, janë tituj të faqe së parë të gazetës sot. Dhe tema në faqen e parë së jelë tituj, ku shetrahtoj grupin e grabizve në Rinas, detajet e operacionit. Nga mero baze, bëtojt editoriali mos e uroni policin, por së paku mos nëzini në fytyr. Nga andi bushati, bëtojt artikulli Prallat me gogolin soros, nga që nuk mundin do të ramën. Nga Delvina Kërluku, asë bashkimi Europian nuk e një gjun Shqipe dhe as Sonila. Buja një shani shpërthen kundër ramës, më ka sulmuar në mënyrë të dhunshme, njerëzit nuk kam buk të hanë. Gjafaj në kratë Donald Lu, Lala ka shkelur kushtetutën incidenti, Arben Ristani tap shërë në Komision për të mbrojtur shkëllzenin. A goli i shkrimtari realizmi socialist, ja shkruan vetë dritëroj për këtë dhe një poezi që të rënditi sistemin. Zbulojë dëshmija në gjmija hoqës, si e vesha uniformën fashiste. Antena brënda familjes, një nga komandot që grabiti bankën, i kërkon ndjes doktorit, janë titujt e faqës e parë të gazetës tema. Gazeta 55, Doris Pak, vile e vlaotinit, një turp. Doris Pak kërkoj një etim të thelluar të skandali dhe kërkoj të mbaj e qëndrim. Në mënyrë që përfajsisë së bashkimit e në tiran t'i kthej digniteti të cilin e ka humbur, duke u përfshirë në alishverishe personale dhe pa interes për demokracinë. Alarmi e Eurodeputetes, qeveria nuk ka vullnet të luftoj krimin e organizuar dhe narkotrafikun vëzhgimi, Edi Rama vendosë spion në takimet e Doris Pak. Kreu i Partisë Demokratike gjenë bështetit i arzakonshme mes rinis shkodrane. Basha, bashkimi madhi 18 shkurtit do marë në dorë fatet e zgjedeve të lira dhe të ndershme. Vetingu anti -kushtetues. pas letrës e minisit të drejtsis kreu i shtetit i shkruan kuvendit presidenti Nishani, cili është misioni vërtet i bordit të menagjimit të operacionit monitor, të monitorimit nërkomtar në Shqipëri? ishë kërë ministri Berisha, hajnë ati kapëm, por parat në duen për fushat. Shqipëria humbet një mëdhjet vende në raportin e Heritage Foundation për shkak të korupcionit. Ja se i di peka, bëtë artikuli Rumania, shemëli që duhet ndjekur për të larguar nga pushteti rilinjën e korruptuar. Forum, Papa Francescu, Evropa ka nevoj të arruaj unitetin e fes. Nga Bilal Sherifi bëtojt artikulli denazifikimi i Serbisë së pari. Urimi që së qaroj qasje në administratës tram dhe i Kosovës. Nga Delvina Kërluku, kur Shqipe nuk e njojnë as gazetarët dhe as bashkimi Europian. Dosje nga Kastrion Dervishi, historie e kompanisë 4.000 dhe përpjekë për shlirimi nga sundimi komunistë. Desantimi par i luftotarve të liris janë tituj të faqës së par të gazetës 55. Gazeta Balkan, Strasburgu rëzon qeverin, 550 milion euro dëmë shpërblim për pronarët. Kolaps financiar, fature pa përbalushme për arkën e shtetit. Danushi, jepi një fund katra urës me pronat. Vorpsi, Strasburgu nuk pranon kompensimin me kadastrat e 1924-ës. Urdri i Ministrit Klosi Pagesat e aftësisë së kufizuar Si do përdisohen dosjet për të marë pagesat Regjistr elektronik komtar për personat me aftësit të kufizuar Vendimi i Qeveris Lista e Luiznit për ndërtimet paleje Pronarët në të gjitha qarqet që kompensohen për tokat e zëna Kush duhet të deklaroj të ardhura deri në 30 pril Detyrimi ligjor për taksa paguesit Vetingu, Vasili, Bordi Operacionin Ndërkomtar të Monitorimit i Palishëm Majko kundër Vasilit. Parlamenti Evropian, 526 euro deputet, ok, draft rezolutës për Shqiprin. Ndryshojnë finansat vendore, formule për ndarjen e fondeve. Pranimin në universitete, orientimet për përgatitin e maturandve. Udozimi, jash paguajnë bizneset që vetë korigjojnë. Ministri Gjiknuri, do t'u le të shmimi energjis për familjarët një opinion nga Julli Manjani më bënd titullin Kjeveria të mledh mendjen, tuk të kthej prënarve pronat e lira. Nga Nazif Saraci, politika si zgjidhje, jo si problem. Nga Arben Lala, Vangel Dule nuk është grek dhe disa faktet të tjera. Klubi Balkanit, kur drejsia vendoset me syze e pagjan. Rëfim serios nga pëllum kula, si argëtoj e Kadriazbiu me Skander Salakun, janë tituj të faqës së partë të gazetës Balkanë. Gazeta Standard, Vetingu, Debate, Parti Socialiste, Levizje Socialiste për Integrim. Organizëm mbi Operacionin Nërkomtar të Monitorimit të votuar në kushtetut, kushe futi në loj bordin e menagjimit. Pas letrës me shqetsimet e vasilit, gjosha letrë e Eurokomisionerit hang, kushtetuta nuk përcakton ngritën i një strukture mbi Operacionin Nërkomtar të Monitorimit si shparashikojt në shkresën e kalaverës. Majko kritike qëndrimeve të ministrave të levizje socialiste për integrim. Mosu përfshini në sindikatën kundërshtuse të vetingut. Gjafaj i rikthejet akuzave për shortin e komisionit të emërimeve në drejtsi, antikushtetues. Kretarja Forumit të Gruas në Partim Popullore Europiane, Doris Pak, nëse akuzat në e vlautin janë të vërteta, do tjetë një turpi madhë për bashkimin e Europian. Historia, dy komandot që u bën grabitës, Supervjedhja në rinas, valutat ishin groposur, u gjetën të fsheurën në tengjere me presion. Rezoluta për Shqiprin, Parlamenti Europian, nuk ka hapja negociatash pas gjedhjet të lira dhe të ndershme. Basha nga Shkodra, frika ka vdekur, qytetarët do marim fatet e tyre në dorë. Vizita në Austri, Meta, mështetja nga Vjena për Shqiprin që nga dita e pare pa vërsis. Komisioni për Qezë, Shkërzem Berisha, kretarit të komisionit, i dënuar, nuk vidot për arsye pune, Sherri Bala Ristani. Tragedia, i bje të fikët pas i konsumoj vakti në shkollë, në ronjet 17 vjeqari. Fasadat e gjalla, rikthet kohë e piktorit, veljej rinis vizatimin e mureve për palatet. Maturantët, ja si do aplikohet për njëke e studimeve të larta, pikët dhe shanset për të renditur fitues. Në brëndësit Gazetës Standard, sot është suplementi histori dhe arkiva. Një uni me diktatorin Benito Mussolini, kishte lidhje dhe me një shqiptare. Luftë e Kosovës për mes 18 fakteve, janë titujt e faqe së par të Gazetës Standard. Gazeta Rilindja Demokratike qëret me titullin Drejt tiranës, basha, frika kavdekur, bashkim qytetarën ndaj të keqesë. Bashkimi Europian Thirje Shqiptarve, Han, Shmontoni Krimin, Eurodeputetet, Shqitblene e votës është e pa konceptushme për Bashkimin Europian, pas gjedjet të lira nuk hape negociatat e antarësimit. Nga Luzim Basha, bëtojt prononcimi do tjetë një betej paqësore. Beteja humër e ramës me pronarët në Strasburg, ku shkuan parate bankës, dhjetë pikpytje mbi operacionin, asë një provë se numri seriali kartmonedave të gjetura korespondonë me të kartmonedave të njësura nga banka. Juristët e kuvendit, avokatja Hiçka të meret me forcë. Nishani, shteti për sfidojt nga krimi, nga droga dhe nga korupcioni. Manjani, pazarit e ramës me grua në Tony Blair për pronat, janë tituj të faqës së partë të rilindjes demokratike. Gazeta Integrimi, vizita zyrtare në Vienë, Meta Bures, Austria mështetit të fuqishme integrimit të Shqipëris në bashkimin e Europian. i kovendit të prit nga presidenti e kshilit komtar të Austris. Progresit cilësor i reformës në drejsi i shërben rritmi të procesit integrimit dhe forcimit të shtetit ligjor. Raporti e deputetit Knut Flekenstein, Parlamenti Evropian, Shqipëria ka bërë progres, reforma në drejtësi është kyç për negociatat një komend nga Viron Bejani mba në titullin Vizioni i rinis, qelë si suksesi të lëvizje socialiste për integrim. Ambasadore Gjermane në Tiran, Suzanne Schutz, standart i zgjedeve shumë i rëndësishëm për integrimin evropian. Praktikimi i inspektimeve online, drita yli, garanton një proces inspektimi transparent, me etik dhe me integritet, Reportajë, Bogova, perla turistike në në këmbët e Tomorit, janë tituj të faqës së par të gazetës i integrimi. Gazeta Panorama Sport, Kuksi dhe Tirana e Mbushin Kupën, leksionis këndërbeot, kualifikojnë barë dhe blutë si pas parashikimit, gjici, klubi im i Pastër si dëbora, korsharët nuk e falin lachin, daja, presjoni malë, nuk bëjmë pazare, Champions, Bayerni shkatron Arsenalin, Napoli Hysajt bie në Madrid. Liga Europës, Mourinho provokon Vlezrit Pogba. Në durus, Teuta përmbys Vlaznin, Shkodranët, Arbitr skandaloz, Ankoemi në FIFA. Stërvitja, Partizani, Bobi ngretonet para derbit. Beslidja, Magjike, Tormet e Flamurtari. Idrizi shkarkon Mezanin, sot prit e takime shpotim duron për Stolin. Sulmuesi, Ditlinje Speciale, Lullaku, Endalim, Italin Gossip, jasi e festuan lojtarës shqiptarës Shëm Valentinin janë tituj të faqe së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lazua kështu të gjithë tituj të faqeve të para të gazetave që kanë mëritur në studion tonë të mëngjes dhe tani si gjithmoni nëftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të selë këtu gjithë shka që gjukëm të rëndësishme në këndëvështrimin qytetarë Për më parë, doftoj e regjin të transmitoj një blok informacionisht të tjera dhe rikëtemi pastaj së rishë së bashku në studion.